Banorët e fshatit Bardhanjor të njësisë administrative Rethina protestuan këtë të shtun për gjendjen e mirrueshme në të cilën ndodhet rruga. Banorët kërkuan rikonstruksionin e rrugës, ndërsa shprehen se prej 30 vitesh ajo është amortizuar dhe askush nuk ka vënë dorë në të, duke i penalizuar në jetën e përditshme të tyre. Kjo rrugë është kënë një të nuk osët, po është ashtë sa kohë, sa herin anë kohën bashkia në komune, po është të nelte ku je bravire me fond të pesjesim sot e pesjesim nesër. Kundra qeverisë e kundra opozitës, se të dyja palë në kanë rajtë, në kanë morë taksa, edhe një 5 lekë shqysh në ndodhe të dejmë sot, ala jelën këtë vend së ka. Kur një shërbim dejmë sot për i kur një në spalë, për ne kjo është në malkumë, që në kanë shfryzu e në kanë rajtë të në herë. Kja është rruga që ka ha partija punë, s'ka kur farë nërshimit, vetëm të rajnë këta si marrin fonde, jo është rova zhavër. Për dimën duhet me kaluam e qizme, fëmija nuk kanë si shkojnë shkollë, për verë që pluhën me të marë frimen. Po, e kena shqirë shkojmë shkollë për se lagna se rruga është e keqe me gropa, ka pusat ma i ujtë. Banorët të zhgënyër nga të gjitha forcat politike ndër vite, shprehen se do bojkotojnë zgjedhjet parlamentare nëse kësaj rruge nuk i jepet një zgjidhje. Unë dine votën nërtë edhe Hysni Milloshi në qofë për i vorit, unë ne ma bëftë rrugën, ati janë votën. 250 votus që janë qenës bardhe, prej nesh nuk kanë votë. Të gjitha zona që është e shkolla, e leden bardhën e Sipër, jo thomë që tu me përgjegjësi një në vodime në shkojmë. Kusht vinë, për me marë voda, na voda nuk vodojmë, edhe në qofë se na i bjenë në borë. Për zjedhe absolutisht marë kush, vinë këtë.